Përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ditë ftohta na presin me ardhjen e dimrit dhe prandaj nuk ka se si në tryezat tona të mungojnë suprat e ngrota. Prandaj edhe sot unë ju kam sjell një recetë supe. Kjo supë jo vetëm që është shumë e shijshme, por edhe na ndihmon që të kemi më shumë imunitet ndaj gripit. Këtë supë ne e quajmë edhe çorbën e dimrit, por ju mund ta njihni edhe në mënyra të tjera apo edhe me emra të tjerë. Për përgatitjen e kësaj supe ju duhen vetëm pak përbërës, të cilët i kemi që të gjithë në shtëpi. Por ndonjëherë me gjërat më të thjeshta mund të përgatisim recetat më të mira. Pa humbur kohë, le të nisim me recetën për sot. Në fillim në një tenxhere do të hedhim disa copa mish pule, që mund të jenë kofsha apo edhe pjesë të tjera të pulës. Shumë mirë këtë supë mund ta bëni dhe me mish tjetër, si të keni dëshirë dhe mundësi. Gjatë zjerrjes së mishit të pulës, në tenxhere shtojmë edhe 2 ose 3 thelpinj hudhër, pasi në këtë mënyrë lëngu merr shije më të mirë dhe të gjithë e dim se sa e mirë është hudhra në sezonin e dimrit për parandalimin e virozave apo për forcimin e imunitetit të njerëzit. Do shtojmë gjithashtu edhe pak krip, pasi e merr më mirë kripën mishi në këtë mënyrë. Mishin e pulës do e lëm të zjej derisa të shikoni që mishi shkëputet lehtësisht, dhe në këtë moment do e fikim zjarrin. Do e largojmë mishin prej lëngut dhe në tenxhere do lëm vetëm lëngun. Ndërkohë mishin e pulës do e coptojmë dhe do largojmë kockat dhe mishin do e hedhim tek lëngu sërish. Por ju nëse dëshironi mund ta lini edhe mishin ashtu siç është, pra pa e shkëputur mishin nga kockat. Unë duke qenë se kam vajzën e vogël, preferoj që mishin ta ndaj nga kockat, dhe ajo e kam më të lehtë për ta ngrënë. Do e vendosim sërish lëngun në zjarr dhe ndërkohë në një gotë me ujë të ftohtë do tresim një lugë gjysëm me miell. I trazojmë mirë e mirë derisa mielli të mos ketë më kokriza dhe më pas e hedhim në tenxherën ku kemi lëngun e pulës. Do e lëm miellin që të zjejë së bashku me lëngun për të paktën 15 ose 20 minuta. Kaq minuta mjaftojnë që të trashet lëngu dhe që në lëng të mos ndihet më era e miellit. Pasi mielli zjen, e heqim tenxherën nga zjarri dhe e lëm më njan sa të përgatisim përbërësit e tjerë. Në një tas do hedhim një kokër vezë dhe e rrahim pak me një pirun. Tek tasit do shtojmë edhe kos, afërsisht 10 lugë gjelle me kos dhe i trazojmë së bashku me vezën. Pas i trazojmë vezën me kosin, të gjithë masën ja hedhim lëngu të pulës dhe me një tel dore i trazojmë mirë e mirë, derisa të mos ngelen më kokrica. Këtu doja t'u thoa që nëse doja shtoni kosin teksa lëngu është shumë i nxehtë, ose edhe duke marrë val në zjarr, kosi do t'ju pritet. Dhe kjo është dhe arsyeja se pse lëngun e heqim nga zjarri para se t'i hedhim kosin dhe vezën. Ose mund veproni edhe ndryshe, para se t'i hidhni kosin tek lëngu i pulës, mund ta lini lëngun në zjarr, por në temperaturë shumë të ulët. Pasi hedhim edhe kosin tek lëngu i pulës, do rregullojmë gjellën për krip nëse ka nevojë dhe do shtojmë edhe lëngun e limonit. Pasi kjo supë shijon shumë me limon, dhe siç e dini, limoni është shumë i pasur me vitaminën C, e cila na duhet kaq shumë për stinën e dimrit. Pasi ja hedhim kosin, e vendosim në zjarr shumë të ulët për rreth 5 minuta, dhe më pas e heqim nga zjarri dhe i kemi gati supën për ta servirur. Ju mund ta konsumoni këtë supë edhe në këtë mënyrë, duke servirur me pak vaj ulliri sipër edhe limon. Por unë preferoj ta servir gjithmonë me mënyrën se si jam rritur në familjen time, duke skuqur me pak gjalp sipër. Për këtë në një tigan skuqim një lugë gjalp, pasi gjalpi shkrin, i shtojmë edhe pak piper të kuq, dhe në fund të gjithë masën ja hedhim supës ose çorbës. Më besoni që gjalpi e bën këtë supë shumë më të shijshme, duke çuar shijen e saj në një nivel tjetër. Ne kemi supën e preferuar në familjen tonë, dhe jam shumë e sigur që kur ta provoni, do e preferoni edhe ju. Në video do të tregoj se unë këtë supë kam servirur me patate të mbushura dhe pilaf, por ju jeni të lirë të servirni sipas dëshirës suaj.
Unë shpresoj shumë që të ketë pëlqyer receta që unë kisha përgatitur sot për ju. Nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like dhe të komentoni poshtë videos, si dhe mund të shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj. Në kanalin tim gjeni dhe receta të tjera suprash. Nëse kërkoni tek infoboxi poshtë videos, do të gjeni dhe disa linqe për të shkuar tek videot e tjera me receta suprash, të cilat mund të përgatisni në këtë sezon. Mos harroni që nëse ju pëlqejnë recetat e mia, të abononi në kanalin tim dhe në këtë mënyrë më motivoni edhe më shumë për të vazhduar me postimin e recetave të tjera. Mbështetja juaj për mua është shumë e rëndësishme. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.